Ndryshimet dhe emërimet në Bashkinë Durrës janë të vazhdueshme, vende që lihen bosh për muaj të tërë apo konkurse që nuk kanë fitues. Ndërkohë, emërimi më I ri në këtë institucion lidhet me postin e shefit të kabinetit. Këtë radhë, ky pozicion I është besuar Almiva Llaçit. Më herët ka qenë lavdosh beqire që ushtronte këtë detyrë, I cili u zëvendësua nga Keli Kortusha dhe më pas Rovena Rozhani, që vinte nga Tirana. Ndërsa së fundmi, shefi I kabinetit pranë Bashkisë së Durrësit është Almiva Llaçi.